për shtatë mars tek shkolla e qenë së tojë në ajajin prapë i që do qenë punë dhe i në fundë po, ka do blenë dhe i da një dhe i da një kemi bërë kaq dhe gjë jo vetëm që po bëhet me cilësinë e dur, po mbi të gjitha po merr edhe formën e dur, atë që Lazari i ka dhënë si arkitekt kësaj shkolle. Ariano, çka kemi tani? Andaj po bërim kapotin apo? Kapotën po shef. Jemi drejt përfundimit të atij të kapota. Këtu punimet janë bërë cilësore dhe do mundohemi sa më shumë. Merakun që kishim ne të lagështirës. Të lagështirës se kemi mbaruar për thotë pjesën përpara. Rreth e qarkë shkollës. Dhe kemi rreth e qarkë shkollës të shumë. Rreth e qarkë shkollës. Po. Dhe pastaj du dalim për të bërë kanalizimin e ujëve të zezë. Punët janë drejtë për fundimit. Javës tjetër, temi si dhe mbarojmë. Do mbarojmë. Kemi vështru parkete dhe gjera tjera sa të dush po... E madhe. Kjo është shkollat cilës naturisht ishim në borqë. Edhe për shkak të cilësisë punimeve që ishin kryer më përpara. Kjo është shkolla e fundit në njësinë administrative të Turbuf që ne duhet bënim dhe ja dolëm, po e çojmë deri në fund. Dhurat për nxënësit, po dhurat edhe për mësuesit në ditën e tyre për të pasur kurse sa më të mira në mësimdhënie pikërisht këtu, në çdo lloj dimensioni, akademik, sportiv, kulturor etj.